O këngë pleqërishte, ti vjershe vendit tem, ti fjali që më dhimësësh e që më bënu jem. Tani jam dëshëruar së largu të më vish. Dëgjoju, as dëgjoju, më I këngë pleqërish. Me hije të kasollës që nëzin një atje mbi mal, janë isë me zëtë shtruar, jam erë me dal nga dal. Je thua më të dhemshur, je thua më të qarë, ja drethë përvluar, ja zjen e ja heqë svarë. Pastaj fillon të ngrihesh, e nisë ja thëret, dhe aq lehtë ngresë poshti, aq fortë shpje për pjetë. Aq duke mërmëruar me zët përpalitur, rënkimi zemrësate rënitet më të ngjitur, sa që nga lartësire kuvate fluturoj, me sulme ullërim këputët si proj, e rjedh për tatë pjetë prej kulmit qjelluar, si breshër i thërmuar, si lot i përvluar. Pastaj të shuhet seri, e rihesh edhe vdes. Mjerimi vetë vetës të theu mes për mes, së felje pa mëshirë të theu dhemja jote, dëshire varfruar e këngës më gjiplote. O këngë pleqërishte, o vjershe vendit tem, o fjali që më dhimësësh e që më bënë u jem, o malë, o pshërtim, o vaj, o loti si, o shpirti përvluar që qanë nër sytë mi, si ngrihet që nga deti një vale të shëruar, nga fundi zemrësate ti ngrihesh duke vuar, e prapë po si vala, që bje sërish në det, ti bje në fillësirën e zëmërës vetë.